Vučić. Ljudi sa Kosova. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić u takua në Beograd me ambasadorët e vendeve të Kuintit. Në takim morën pjesë ambasadorët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Britanisë së Madhe, Francës, Italisë dhe Gjermanisë, Christopher Hill, Edward Ferguson, Pierre Couchard, Luka Gori, Anke Konard, si dhe kreu i delegacionit të Bashkimit Evropian në Beograd, Emmanuel Gjof, si dhe kreu i delegacionit të Bashkimit Evropian në Beograd, Emmanuel Gjofre. Siç njofton televizioni publik serb RTS në takimet e pjesë dhe drejtori zyrës për Kosovën, Petar Petković, tem diskutimi e takimit ka qenë situata politike në Kosovë. Takimi i mbajtur para ditën e së mërkurës pasoi një postim të Vučićit një ditë më parë në Instagram, ku shkroi se serbinë presin ditë të vështira. Në këtë moment nuk është e lehtë të thuhet se çfarë lajmesh kemi marrë në 48 orët e fundit. Ato kërcënojnë drejt për drejt interesat tona jetike kombëtare. Në ditët në vijim do ta informoj popullin e Serbisë për të gjitha sfidat që na presin, thuaj në mesazhin e tij të publikuar të martën. Në Bruksel të hënën përfundoi pa marrëveshje takimi krye negociatorëve të Kosovës dhe Serbisë për çështjen e dinarit serb, përdorimi të cilit si mjet pagese me para në dorë është ndaluar në Kosovë që nga muaji i kaluar. Një raund i ri dialogu, siç është paralajmëruar, do të mbahet në 4 prill.